Hyridalet në selinë e Partisë Demokratike janë të pakta, ndërsa dera qëndron e hapur edhe pse është fundjavë dhe ditë e shtunë. Në zyrë ndodhen pak persona nga stafi i kësaj partie, si shefi i organizimeve dhe disa pjesëtarë të zyrës së shtypit, të cilët për mediat nuk kanë asgjë për të thënë. Edhet e garës kanë përfshirë stafin e Selis Blu, nga ku përflitet se ditën e hënë do të zyrtarizohen emrat e kandidatëve për garën e kreut të kësaj selie që për herë të parë do të mbahet me parimin një antar një vot. Rezultati i zgjedhjeve të 23 qershorit ka sjell momente historike nga kjo seli. Kreu i kësaj partie, zoti Sali Berisha, do të deklaronte tërheqjen përfundimtare nga çdo funksion partijak. Tashmë është një garë hapur. 4 emra janë përfolur: Lulzim Basha, Eduard Selami, Arben Imami dhe Sokol Oldashi. Po secili prej tyre është pretendent, pritet shikohet ditën e hënë kur këto emra të bëhen zyrtar. Gara do të jetë fortë, ndërsa këtu puna vazhdon. Dhe pse jo me intensitet tepër të lartë, në këtë seli janë paraqitur pak emra ditën e sotme, si Astrid Patozi dhe Kelti Skruja, ndërsa në terren na konfirmohet që gara është hapur. Është hapur për të riorganizuar strukturat, është hapur për të mbledhur pranvetes shtabe elektorale të cilët do të menaxhojnë garën me një antar një vot për kryetarin e partisë. Por secili do të jetë rezultati pritet për të parë. Ndërsa ajo që është e sigurt, është një garë e fortë ndërmjet këtyre emrave dhe veçanërisht ndërmjet Sokol Oldashit dhe Lulzim Bashës. Ndër emrat e përfolur menjëherë pas mbledhjes së kryesisë që u mbajt një ditë më parë, zonja Jozefina Topalli dhe Ridvan Bode do të deklaronin tërheqjen nga gara, ndërkaq që ende nuk dihet se në favor të cilit prej kandidatëve do të kontribuojë Topalli dhe Bode, të njohur si drejtues të klaneve më dominuese brenda Partisë Demokratike.